Kam qafë të përkohje, me duartrokitje, me Hajde, a jeni mirë? Qysh jeni, a jeni mirë? O, qysh Kanë që fillu tu me të karika. pëlqy edhe ty. Kër mos mi hek. Kur mos ja hek se si. Kër se o, qa po më Po, pilqej. qështu edhe atyne që po shkojnë to karrike për ju pëlqen dhe s'po qohen kur të nej. E Po po, qa ta, qa, bëshe, e di që kur po una si kallëp, po më vjen, tak, trak. A di që s'po qohen prej karrikeve ata? Ah. Si kur ishin shku me lyp dorën e një qike, për i thonë, tha, i na ardhë me ta lyp dorën, tha, vallajnë mushi mi a hjek prej telefoni, lirisht merne. Po dhe, s'kam të qash edhe na në mushi më na hiq për që të në karika, mirë i keni punë. Ja muni, me di që shë si kallëp. Edhe ku, këve të fundit, që po them kallëp. Po, Që ke burri jam këve të fundit tënë, kohën diçka po përmen, për trashësi, për sene, tonë kohën flet për trashësi, ja, vërtet, Po. bile, kishe po munohet edhe me mshti me kesh, lidhje me atim. po. E të nzonë ngusht të noj nga, Ha? nga me ke. Po, po. Pe apo i thash, zemër, a jam me trash? Tha, u, zemër, jo me qëfar ti, ta man, tha, je. Qështu tha kam qefun e qështu du. O, sa mirë i zemër. Haj tash pro mere më ngrek, tash e qëm që atje në krevet. U, zemër, ta man puna, prita ta bi krevetin unë e ty këto. Ma letë. Ma leti ka orë, me morë krevet. Një me, unë me këtë burin tem. E kena bo që kër mos me ra me flajt i dhnushëm. U, sa mirë, u, zot, që u quva për vend bashkë po më Po qarë miri mëri, Se jo? pa pejt premtës qutjena. Që? A di qysh, one, Na është di qysh a pe qut, bën diçka. Jo po, jo po. Po dhe, unë e kom vendos, a di masi, kjo, jo që po më thëtë mu do pësau, a diçka, din, po di qysh që po përmen trashësi e sene, hajt bre thash t'ja boj qefin, a din. Po, Thash, unë thash, do pësu, a din, të provoj mu do pësu. po. Edhe qa me bo, tek me bo, tu vesha shkua në barnatore. Ha. Hop, tërt, kur në barnatore, ajo qika aty, ta urë në, tha da da hyrë. Tash veç po du thash me të ve diçka. A ki thash diçka që është shumë e lirë, edhe shumë efikase, tash për dobësim. Po. Tash se po du mu dobësu. Qa tha? Po mëre tha ka sa dush, tash qka është, ta RSL tape. Qysh, Tash e ku me lepit ato, ta ngëj. Po, po, mirë ka thonë se ke pe që tu i shkan. Po, dhe? Po, po, mori, po ta kallëzoj në një dietë, shumë të lirë, vallah. Ha, kallëzoma. A e kini dietën e me limon? Jo. E, nga. E merr limonin, Po. e lon mirë, e pas shlajse, e bën. Po. E merr e pren për Po, gjys. po. Kur të pren për gjys, mas një e pren copa copa. Po. Cak e cak e cak, e kështu mirë, e heshëm, po. atë. Edhe i merr ato copat, qysh janë, Po. edhe frrët si shtryt syve, do pika. Gjys dite nuk e sheh frigoriferin me sy. Po që sa ti frigoriferi o ngu, që të fori që ja kom tërë të burrit ta. E, Pja bëj dje, thash, zemër, oj zemra jeme, qka po do thash me të bo diçka, qa po ta do luqka e zemrës, me të maru diçka për darkë. U, thash, shpirti jem, qka të vjeth aty mas leti. Tash një me a, tha po, tash mas leti më vjen, tash me të bo nervoz. Qa kem tërë. O, ku, Ha. nga qa të kallëzoj. Fal. U qu mas iftarit, me shku të ky kunati jam, a pe den, Po, me pi po. çaj. Edhe që shto mledhëm na që na kallabllak, ma, Po, aty, de. tu pi çaj, tu nejt, hop, tërë që shto si zëj, ma. Kur aj po qut, po këqyr, tha, ma si jena ke që shto kallabllak. Po? Po du me fol, m'ju kallzu diçka. Ha. Na, he, qa u bo? E kom gjitha një femën edhe jëm dashuru. Kunati? Kunati? Në sy të grus. Po, gëti. Po. Na kejt tu këqyrë qysh mëre, kështu veç kërkak si konata pi kornerit. Allah hilem shire tha qatë guj, po unë që sa kom frerës po fryna, po del të kësit e qatë bori që aty? Që? A për dhe i këshia i ri, a i që e kom Po. këshia i ri. Pesha ata, një me fort djali mirë, kur pesha, oj dada hyrë qysh je qa o bën, thash ty, për thash që, ti a je mirë, që oj dada hyrë, tha qa me të kallzu, thash, qka është, ta më ka tradhtu gruja. Oh, qyq. Thash, mo bre, po, bile tha, dje, tha më ka lon, ta ka shku ta me shokin tem, më të ngushtin Hasanin. Thash me Hasanin, po pa tha me Hasanin. Prej kurit bre thash e ki ti Hasanin shok të ngusht, prej djeshit tha. O, femna, ngëni, nuk o mare mi pas disa mashkuj n'jetë, se edhe drynin kur të blen, t'vjen me tre qelsa. Mamoj, Po, Veç burra. Ngëni një sen, kur të afrohet femna, edhe jau përkëdhelë ballin. Mos menoni që pe bën prej dashnis. Jo, ajo po sigurohet, a janë të të rritë që ato brina ma mirë ajo. edhe një sen. Ha, Kur mos e minimizoni grun, të e thirë në emna përgdhelc, voglushe, voglushe ose lepërushe. Ha. Po thirne me emnin që e meriton. Generale e forcave të armatosura toksore. Aj, dosti jem, Paulo Coelho ka thonë, edhe trupi, edhe shpirti, kanë nevojë për sfida të reja. Për nevojë tënve. Që ke gjapën me lizi Si më premtove dashuri Dojshe zemrën me ma marr U largove hiq pa fjalë Që ke gjapën me lizi Si më premtove dashuri Dojshe zemrën me ma marr U largove hiq pa fjalë Mos trazo plagën e vjetër Lemrata shtuj një tjetër Mos trazo zjarri në zemër Shko tash dashuroni tjetër Mos trazo plagën e vjetër Lemrata shtuj një tjetër Mos trazo zjarri në zemër Shko tash dashuroni tjetër. Dojshe me bo avantur Por me mua s'mundesh kur Zemra dashuron i tjetër Harroje dashnire e vjetër Dojshe me bo avantur Por me mua s'mundesh kur Zemra dashuron i tjetër Harroje dashnire e vjetër Mos trazo plagën e vjetër Lemratash duj një tjetër Mos trazo zjarri në zemër Shko tash dashuroni tjetër Mos trazo plagën e vjetër Lemratash duj një tjetër Mos trazo zjarri në zemër Shko tash dashuroni tjetër. Shokën e vjetër Le pra tash duj një tjetër Mos trazo zjarri në zemër Shko tash dashuro.